Sot u zhvillua provimi fundit I maturës shtetërore që I përkiste lëndës me zgjedhje. Në Shkodër, 1755 maturant ju nështruan këti provimi cili u zhvillua në 8 qëndra. Përgjecia kurikulës në zyrën vendore të arsimit Shkodër, Lira Smaka shprehet se edhe ky provimi fundit ka shkuar mirë dhe pa ndonjë problematik ndërsa tregojnë edhe cilat lëndë kanë qënë më të preferuara për të zgjedhur nga maturantët. Deri tani, ka fillu procesi, nuk kemi asnjë problematik të evidentuar dhe urojmë që gjithë maturantët të marrin rezultate sa më të larta. Lënda më e preferuar sigurisht është biologjia, sepse maturës e trorë lëndë zgjedhje I fokusojnë drejt studimeve ku ata do të vazhdojnë. Është dhe ekonomia, ka një numër konsiderueshëm të maturantëve që kanë zgjedhur të japin ekonominë si provim e zgjedhje. Kemi dhe një rritje të lëndës hotelleri turizëm, pra tregon që maturantët po fokusohen edhe drejt marrjes së një dege në turizëm, që është e mirë edhe për Shkodrën, pasi do të kemi tashmë studentë të diplomuar në këtë fushë. Në total, provimi I lëndës me zgjedhje ka patur 60 pikë, ndërsa risia maturës shtetërore të këtij viti është se maturantët duhet të marrin 25% të tesit për të qenë kalues. Provimet e maturës shtetërore nisën që me 9 qershor me gjuhën e huaj për të vijuar më pas me datën 11 qershor, ku zhvillua provimi I gjuhës shqipe dhe letërsisë, ndërsa më 17 qershor ai I lëndës së matematikës, ndërsa I fundit ishte ky I lëndës me zgjedhje ditën e sotme.